Jemi rikthyer së bashku drejt për drejt në emisionin Mirëmëngjes Shqipëri në këtë pjesë të dytë, ora është 9:05 minuta. I themi mirëmëngjes të gjithë atyre të cilët sapo janë zgjuar dhe bëhen gati kështu për të nisur ditën e tyre. Nuk është ditë pushimi, është ditë pune, ditë shkolle, kështu që jam e bindur që të gjithë qytetarët tashmë po nxitojnë që të bëhen gati. Në këtë fillim pjesë të dytë do të ndalemi në një komunikim ku pa diskutim janë komunikime të cilat shpesh na bëjnë krenar. Si vend, aq më tepër nga profesioni, aq më tepër nga eksperiencat që shkëmbejnë qytetarët shqiptar në mbar botën, kontributi që ata japin në sfera të ndryshme të jetës dhe shkencës. Dhe këtu është momenti pikërisht që ne të ndalemi në një informacion të doktoresh Eneda Toska, shkencëtarja nga Vlora, që prej 20 vjetësh jeton edhe punon në SBA si asistent profesore e onkologjisë në Universitetin John Hopkins, shkolla më e madhe mjekësisë ku është edhe shkencëtarja që ka laboratorin e saj dhe që është nderuar ditët e fundit me çmimin për kontributet e jashtëzakonshme si kërkues e shkencore e re për kërkimet për luftën kundër kancerit. Ne kemi kënaqësinë që ta kemi në komunikim të drejtë për drejtë me Skype. Mirëmëngjes, doktoresh. Mirëmëngjes juve, mirëmëngjes Shqipëri dhe faleminderit shumë për ftesën. Është shumë kënaqësi jam me ju sërish. Mirëmëngjes zonja Toska, faleminderit shumë që jeni me ne. Në fakt edhe në gjem rastin t'ju urojmë edhe për çmimin në fakt që keni marrë për sa i përket si shkencëtarja më e re e cila keni hulumtuar dhe zbuluar edhe në të njëjtën kohë studiuar rreth kurës së kancerit. Po për të kuptuar pak nga kush erdhi ky vlerësim, si erdhi në duart tuaja? Faleminderit shumë për urimin edhe për ftesën. Ky çmim erdhi nga shoqata më e madhe e kancerit në botë, që ka rreth 5000 njerëz pjesëtar të kësaj konference, që janë nga gjithë bota. Kjo është konferenca shoqata amerikane, por është internacionale. Pjesë e saj janë shumë shkencëtar, janë shumë mjek, janë shumë studentë rinj që aspirojmë apo që bëjnë doktoraturën, që bëjnë mjekësinë apo që bëjnë postdoktoraturën. Kjo si shoqat është hapur në vitin 1907, si që shikoni është më shumë se një shekull e vjetër, dhe është përvece që në mbletë të gjithë të përne shkencëtarve dhe mjekve çdo vit në Amerikë, që në ndajmë studimet tona dhe kërkimet tona shkencore, por gjithashtu është edhe shoqat që ka shumë revista prestigjioze shkencore, ku ne publikojmë punën tonë. Dhe këtë çmim erdhi po në kjo shoqatë. Megjithatë, pak informacion për posë rëndësise dhe kush është shoqata e cila adreson të tilla vlerësime, ju keni qenë fakt më e reja mes shkencëtarve të tjerë të cilët janë vlerësuar. Si ju, si shikoni ju dhe a ka pasur nga ta që njihnit pra në gjithë të ndajet çmimesh, si ka qenë komforti juaj aty? Këtë çmim mua më njoftua disa muaj më përpara dhe ishte shumë prestigjos dhe isha shumë e lumtur kur e mora këtë çmim. U bazova në bazë të kërkimeve të mia shkencore kundra kancerit këtë dekadë, që unë kam rreth 30 publikime, dhe gjithashtu edhe nga rekomandimi nga një lider në fushën e kancerit të gjirit, që është Johns Hopkins, që bërë një letër rekomandimi të shkëlqyer për nderin tim. Gjithsesi edhe nga një publikim që u bë në vitin 2022, që mund të flas pak më vonë për këtë, dhe çmimi u nda në darkën e çmimeve që bëhet nga kjo shoqatë, dhe ishte vërtet domethënë si një mund ta krahasoj me një natë Oscari, që marrin shumë çmime të ndryshme në Akademia e Arteve, por kjo është për Akademinë dhe për shoqatën e kundra kancerit. Edhe disa prej tyre ishin shumë mentor të mi, edhe shumë mentor që unë desha të bëja punë në laboratorin e tyre. Dhe ishte nderi matë të gjendesha dhe unë mes tyre, po kuptohet për çmimin si shkencëtarja e re për luftën kundër kancerit. Dhe në vjen mirë në fakt që një shqiptare ka arritur të përjetoj pikërisht këtë lloj emocionesh në të tilla net të ndarjes së çmimeve. Megjithatë, mbetemi pak tek studimet për sa i përket dhe kërkimet që ju keni bërë pikërisht për luftën kundër kancerit. Cilat kanë qenë ato shkurtimisht? Po, unë kam shumë vite që bëj disë shumë punime ndaj luftës së kancerit dhe këta ishe në basë gjitha kërkimet. Një nga kërkimet e mija më të nga kushtën e kancerit estrogen pozitiv, që kurohet me ilaçe kundra estrogenit, aty pam që një pjesë e kësaj populate ka gjithashtu dhe një mutacion në një gen që quhet PIK3CA, dhe zbuluam që femrat që kanë këtë mutacion dhe janë estrogen pozitiv mund të kurohen me një kombinim ilaçes kundra këtij geni dhe kundra estrogenit. Dhe në zbulimin e fundit që ndodhi vjetë në 2022-shin, ne gjithashtu morëm biopsi ndaj pacientëve para se të fillonin kurën kundra këtij kombinimi ilaçes.
kurës dhe 2 javë gjatë kësaj kure. Dhe studuam këtë në laborator dhe zbuluam se cilat pacient mund të vazhdonin me këtë kur dhe mund të tumori tyre mund të ulej me këtë kur ose kush nga pacientët nuk do kishin benefit. Dhe kjo ishte edhe nga kërkimet që mori këtë çmim dhe që publikua vitin e kaluar. Megjithatë, zonja Toska si një shkencëtar e re e cila kontribon sigurisht për zbuluar kura të reja për ta luftuar kancerin e gjirit dhe përmirësuar jetën e shumë grave, si shikoni këtë të ardhmen kundër kësaj lufte, po themi? Po, kanceri i gjirit ndahet në 3 lloje, një nga ato lloje siç thash është estrogen pozitiv, që është 70% e grave, gjithashtu mund të them që ka dhe meshkujt, por është vetëm 1% e tyre, por mos harojmë vetë pjesë të popullsisë. Pastaj është kanceri i llojit të dytë, që është që varet nga një gen që quhet HER2-shi, dhe të dy ato lloj tumori janë një prognoz shumë të mirë, dhe vetëm kohët e fundit janë zbuluar shumë kura ndaj këtyre dy tumoreve, dhe në qoftë se kapet herët, kanceri i gjirit është në 90% i kuruar. Por kur ndodhë se të mori shkonë në vënd dhe në organet e tjera, i procesin e që në kastat, atere ullet ndjeshëm i gjatësia deri në 29%, dhe kjo është aji nga to që ne studiojmë shumë. Gjithashtu është edhe kanceri që është negativ ndaj estrogenit dhe HER2-shit apo progesteronit, dhe kjo është akoma një tumor që është pak me progros, pak më të keqe se dy të para, sepse nuk ka shumë kura. Por, ne jetojmë në një kohë që teknologjia ka ecur shumë, fondet ndaj kancerit janë rritur jashtëmase, për shembull presidenti Biden gjatë kohës që ishte ende president, vice president me Obama, hapi një proces që quheshe moonshot për kancerin, ashtu si Amerika për shembull shkojnë në hënë, kështu edhe fondet e mëdha për kancerin u futën me shpresën që të eradikohej një herë në kohën tonë, gjatë jetës tonë. Prandaj po them që është një periudhë shumë e mirë që ne do të zbulojmë sa më shumë kurat e reja, dhe kjo ndodh gjithmonë në bashkëpunim me kompanitë farmaceutike, gjithashtu edhe me mjekët. Por mund të them që deri tani kanceri i gjirit është përmirësuar e gjatësia me 40%, dhe kjo është një arritje shumë e madhe, dhe ne presim apo arritje më të mëdha me kalimin e kohës. Megjithatë, zonja Toska, paralel me arritjet tuaja sa i përket edhe çmimit që keni marrë, sigurisht ndërkohë që ju flisni, jemi duke ndjekur edhe disa pamje sa i përket pikërisht edhe Universitetit John Hopkins, në fakt një kampus gigant, ku ndër të tjera dhe fal arritjeve tuaja ju sigurisht keni pasur mundësinë të keni dhe laboratorin tuaj në brendësitë të këtij universiteti. Besoj është një arritje e rëndësishme edhe kjo nga krau tjetër. Po, kjo është një arritje shumë e madhe dhe fatkesisht vetëm shumë pak përqind e studentëve që bëjnë doktoraturën dhe bëjnë edhe ato që quhet postdoktoraturë, arrin të kenë mundësi të hapin laboratorin e tyre, për shkak se duhen disa kritere, në radhë të parë duhen publikime në revista shkencore prestigjioze që të kenë një impakt human, klinik dhe shkencor të lartë, duhen letër rekomandimi nga lidera në fush, që unë pata fatin të kisha disa nga mentorët e mi, që kanë zbuluar kura të mëdhaja ndaj kancerit të gjirit, gjithsesi duhet edhe një program shkencor shumë i fuqishëm dhe me interes për Johns Hopkins. Për shembull, një nga intervistat e mia është edhe ajo që quhet Chalk Talk, që ndodh që ti para shumë liberale në fush, jep vizionin tënd shkencor të shkruar me shkumësën trasë të zezë, ashtu si që ndodhte në vitet shumë herë më përpara. Edhe ky vizion duhet të jetë shumë vizion i zhvilluar dhe shumë me interes të përbashkëta për Johns Hopkins. Dhe kur ndodh ky kombinim, atëherë ata të japin ofertën që miratohet nga shkolla mjekësisë, nga dekani dhe nga shumë kolegë, dhe të japin edhe një shumë të mirë që ti të kesh mundësi të marrësh stafin tënd, të pagosh rrogën tënde, nëse si edhe të bësh dhe shkencën në fushën e biomjekësisë, që është goxha e shtrenjtë në disa nga fushat e tjera. Megjithatë, referuar edhe rëndësisë që ka ky universitet, ne dim që ju tashmë keni mundësinë të studioni laboratorin tuaj, janë edhe 9 shkencëtar të tjerë, cilët punojnë edhe bëjnë kërkimet e tyre. Por specifikisht për kureshtje edhe tonën, çfarë studioni ju në këtë laborator? Po, unë e fillova laboratorin vetëm me 2 njerëz që erdhën me mua nga New York, por tani është rritur në nënt veta. Janë shqiptar, ndjes, janë shqiptar apo janë amerikan? Kam nga të gjithë bota, kam 2
tar, njëri nga këta është nga Kosova dhe bën postdoktoraturën me mua, dhe më thënë nga mbaruar doktoraturën në Universitetin e Strasburgut në Francë. Kam dhe një shqiptare tjetër që është po nga Vlora dhe ajo po kam mbaruar bachelorin për biologji dhe tani po bën teknikën në laboratorin tim. Kam dhe studenta të tjerë që po bëjnë postdoktoraturën, kjo është amerikane, dhe katër studenta të tjerë që po bëjnë doktoraturën me mua dhe janë amerikan, nga India, nga Kina, dhe nga Shqipëria. Kërkojmë dhe më shumë europian për të pasur më shumë diversitet në laborator dhe kuptohet që në qofë se nga dëgjonë një njërë shkenstar i ri shqiptar që është në vëndet e tjera të Europës dhe po bën doktoraturën e mi presti në laboratorin tim për post doktoraturë. Dhe të tërta shkenstar të ri që janë duke trajnuar në mentorshipin tim, ne studiojmë disa gjëra për kancerin e gjirit. Pyetjet tona më të mëdha është pse disa tumorët e kancerit të gjirit shkojnë në metastazë, një proces që është çështë që mund të shkaktojë edhe vdekjen e pacientit, sado që edhe në këtë ambienti ka shumë kura që mund të japë pacientët, mund të jetojë për një kohë të gjatë, por pse shkon në metastazë, cilat janë arsyet gjenetike ose epigjenetike që bëjnë që disa tumore të shkojnë në metastazë. Kjo është një pyetje shumë e madhe. Pyetja jonë e dytë është pse disa tumore janë rezistente ndaj terapisë, ndërkohë që ne mendojmë dhe paraprim që ajo që ky tumor do funksionojë terapia, por nuk ndodh kështu gjithmonë, ose ndodh që funksionon për disa vite dhe nuk funksionon më, cilat janë arsyet pse nuk funksionon dhe kuptohet gol lion final është të diskutojmë kura të reja dhe kombinime të reja, sidomos në rangun e metastazës që mund t'ia zgjasin jetën sa më shumë këtyre pacientëve me kancer gjiri. Dhe përveç kancerit të gjirit, po luftojmë edhe pak për kancerin e prostatës, sepse ka paralelizma në të dyja tumoreve, sepse ja varen në hormonet, si estrogeni ashtu dhe testosteroni. Ndërkohë, zonja Toska, përpara se të ndajemi bashkë nga shoni dhe një kuriozitet fundit sa i përket në fakt edhe zbulimeve të reja. Nëse ju do zbuloni diçka të re në vazhdim, i njihet universitetit apo ju njihet juve personalisht për të kuptuar në fakt edhe se si do të shkojë e ardhmja juaj? Po, çdo publikim që ne bëjmë, bëhet gjithmonë në emrin tim, është autori unë që të regojnë që jam edhe autori corresponding, autori përgjegjës për të gjithë punën e këti publikimi, dhe është gjitha e drejta vjetë në emrin tim, por kuptohet është dhe lidhja me universitetin që ndimon, sepse është universiteti që të ka dhenë ambientin e duhur shkencor, të ka dhenë studentët, të ka dhenë të gjitha pajisjet që ti ke pasur mundësi të zhvillosh shkencën, gjithsesi edhe bashkëpunime me kolegët që janë shumë afër teje. Sado që shkenca është për globale tani dhe ne kemi bashkëpunime nga gjithë bota me shkencëtarë të ndryshëm sipas projektit që ne kemi. Por në thelb të çdo publikimi është emri im dhe emri laboratorit tim. Ne ju falenderojmë shumë që patëm mundësinë të ishim në këtë komunikim së bashku. Ju urojmë shumë sukses në vazhdim. Faleminderit shumë për ftesën dhe sukseset e ju në punën tuaj. Gjithë të mirat. Faleminderit zonja Toska, ishte kënaqësi në fakt dhe sigurisht ndihemi krenar sa herë ka shqiptar cilët ngrejnë lart jo vetëm emrin e Shqipërisë, por edhe atë individual, ashtu si kundërisht edhe bashkëpunimi me mjek dhe shkencëtar të rinj që zonja Toska na parashtroi.